Vrasja makabre 18 vjeçares në Ferizaj caktohet data kur do të dalin para gjykatës Dardan Krivaqa dhe Arbër Sejdiu. Është caktuar për datën 26 tetor. Seanca gjyqësore radhës për vrasjen dhe dhunimin e 18 vjeçares nga Ferizaj Marigona Osmani. Kjo seancë e dytë që nga ngritja e akt akuzës për vrasjen e vajzës nga Ferizaj, të akuzuar janë ishi dashuri i saj Dardan Krivaqa dhe shoku i tij Arbër Sejdiu. Informacionin për mbajtjen e seancës e kanë konfirmuar për mediat avokati i familjes Marigonës Gazmend Rexhepi. Seanca është caktuar në datën 26 tetor nga ora 10, ka thënë Rexhepi. Dardan Krivaqa dhe Arbër Sejdiu dolën para gjykatës në korrik të këtij viti. Krivaqa u pa i veshur me jelek antiplumb. S'po thom që jam i pafajshëm, po s'di. Kishte deklaruar ai para gjykatës i akuzuar për vrasjen dhe dhunimin e 18 vjeçares. Pak ditë para gjykatës, aktivistët e kolektivit feminist kishin vendosur pankarta me pjesë nga akt akuza dhe mbi shkrimin "Ne nuk harrojmë". Raporti i autopsisë ka konstatuar se nga goditjet e shumta 18 vjeçaria ka pësuar politraum, lëndime të shumëfishta. Kur vdekja është shkaktuar menjëherë nga asfiksia mekanike si dhe nga shoku hemoragjik dhe traumatik. Sipas prokurorisë në ditën kritike, Dardan Krivaqa ka hyrë në dhomë me një shkop dhe së bashku me Arbër Sejdiun e godasin viktimën në pjesë të ndryshme të trupit, duke i shkaktuar 18 vjeçares dhimbje të mëdha fizike dhe psikike. Dardan Krivaqa dhe Arbër Sejdiu, që nga gushti vitit kaluar ndodhen në paraburgim si të dyshuar për vrasjen e Marigonës. Ndërkohë Krivaqës në akt akuz i është shtuar edhe vepra penale dhunimi dhe Sejdiut ndim në kryerjen e dhunimit.